duft vetëm të bëjmë një ndryshim të lejes për të protestuar në, në Hok. Dhe më thonë, përgatitjet janë gjitha në regullt, janë organizu në të gjitha shtetet kemi kontakte dhe organizime, janë organizu vendet për parkinge, dhe më thonë kemi vend parkingin në afërsi të protestes për autobus. Sa i përket organizimit, dhe më thonë, është gjithçka në rregull. Zotë Istoku, ku konkretisht do të mbahet ky marsh dhe a do të ketë pjesë marsh të shqiptarve, jo vetëm atyre që jetojnë në Hagë, në Holandë, por edhe prej shteteve tjera përreth? Protesta është gjithë popullore. Më thonë, ne kemi bo thirrje që të ketë edhe nga Kosova. Në shtetet evropiane, po se po, është, edhe i kemi lidhjet në për çdo kryqendër të shteteve evropiane. Dhe më thonë, kemi lidhjen me Lundër, me Francë, me Zvicër, me Suedi, me Itali, me Austri, me Gjermoni. Dhe më thonë, në për çdo shtete, ne kemi një grup të WhatsAppit, edhe çdo iniciativë, çdo gjë që organizuhet në këtë drejtim, na jemi në koordinim gjithë këshilli organizativ. Zotin Istoku, a keni një parashikim paga shumë të ftesave që keni bërë ose të kërkesave sa ka pasur përgjigje? Cili mendoni se do të jetë numri protestuesve që do të mund të mlidhen në Hagë, pra atje ku do të fillojë procesi gjyqësor? Po numri është çdo herë i protestave është numri i paparashikueshëm. Na mendojmë shumë se do të tejkalojmë numrin prej 1000 vetëve. Po kjo për mu është me qenë realist. Po vesh në bazë të dhonave dhe në bazë të informatave që i kam une për autobus prej të gjitha shtetëm, besoj që do të tejkalojmë këtë numër shumë fish. E qartë, zoti... Në thonë, urnoni? Po, ishte duke u përgjigjur në lidhje me pjesëmarrjen, numrin e pjesëmarrësve në këtë marsh liri për shqiptarët. Së mos ju ndërpreva. Po, po thash që keni mobilizim shumë gjithë popullor. Ne kemi edhe prej Amerike, ka me pas pjesëmarrës prej Atlantikut. Dhe më thonë edhe nga Shqipëria ka që na kanë lajmëru për të marrë pjesë në protest, dhe më thonë, na kemi nga të gjitha viset shqiptore, do të ketë pjesë marrë në protest, ku ne do të dëshmojmë edhe njëherë se jemi të bashkuar për çështjen kombëtare, për të mbrojtur ushtrinë shlirimtore dhe krerët e UÇK-së që gjenden pa fajsisht në Hagë. Mirë, zotë Gucati, duke i parë gjithë të organizime që pëndodhin, pra edhe jashtë kufive të Kosovës, cini mendoni se do t'jetë impakti? Keni pasur edhe ankesa si familjarë mënyrën e trajtimit të akuzuarme nga gjykata speciale, paga shumë pritet t'jetë edhe një proces i sërgjatur? Po...